Të gjithë diplomatët rusë të dëbuar nga Maqedonia e Veriut shkuan për te statusi që ju dha pas arritjes në vend, dhe kjo është dëshmuar deri në shkronjën e fundit, thot presidenti Stevo Pendarovski në një intervist për Zërin Amerikës. Si pas Pendarovskit, ata kishin statusin e diplomatit dhe merreshin me spionaj, dhe këte kanë dëshmuar shërbimet tona dhe shërbimet partnere nga NATO. Marrëdhëniet mes nesh dhe Federatës Ruse janë në nivelin më të ulët në histori për arsye të njohura. Në dy vitet e fundit ne të buam pa përfshirë tre të fundit 18 diplomat rus, të cilët kishin statusin e diplomatit dhe të angazhuar në spionaj. Shërbimet tona me ndihmën e shërbimeve partnere dhe miqësore të Aleancës së NATO-s dëshmuan deri në gjurmën e fundit se ata shkuan për te statusit që ju dha kur erdhën në Maqedoninë e Veriut. Pra, nuk kanë qenë diplomat dhe për këtë janë të buar. Pyetur për masat reciproke që ka shpallur Federata Ruse ndaj Maqedonisë, Pendarovski thot se është logjike që kjo të ndodhë, por thekson se vendi nuk ka pasur zgjidhje tjetër, vetë se të kërkoj largimin e diplomatëve. Para pak ditësh u dëbuan nga Maqedonia e Veriut tre diplomat rus, pasi ata kishin shkelur konventën e Vjenës për marrëdhënie diplomatike. Rusia e konsideroi shpalljen e tre diplomatëve si të padëshirueshëm, si një akt të papërgjeshëm dhe armiqësor, dhe njoftoi se nuk do të mbetet pa përgjigje.